unë e kumë liu në pak që një 2-3 muaj për skolin. E por vëzhe këshyra dhe le. A ke post të të përkëroje prej familjes me kënu jetë natës? A kam post të të timen të dhe? Ja, kërkësht nuk e ka të përkëroje, nuk është e leta i vendim. Se të shtunë në mas nëjës e lekëzre direkt në pazor të kërë rëvdolin. Në lekështë të më. O, s'ka o qa në e në kërë. Ja, të që që kemë në tashë, dhe si këshës a i të kullat. Në mujna bashkë punojnë a 150 vetë, sënë nuk është një bësë që rrinë shpe dhe ma bjën zorfe. Punojnë që atë të sotë. Plus e kene bosi vja të da mirë me cekë që online me rezervu tabelën. E biletën online, lujta. E plenë numratorën kështë tabelën. Që kjo s'ka të pyjtë që me qovë? Jes t'kom qovë të pyjtë. Verona Santiana. Pa ti loshi të në qënë dhe një tube rrënë para shqis, po... Të e morë pjede... A më valoj të të biznesmen një. Drejt për drejt, lajmë televizion dhe ata shqel telefonit, ta shë elesh, elesh. Po i thash që e smutë. Birë, vish një pytje e kom për ty. Aja kene ndalu në zonë nga një gërmis, ajo? A ti përsërit, edhe njerë se 4 pytje e rëndi bunë. Dhe i sa ty shkën Amerikë, strepe, hargjën dhe parë, pëse më smukunë e këto?